Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17:00 në Radio Televizionin e Kosovës. Më 18:00 nëntor, nga ora 11:00, liderët e ushtrisë shërbimtare të Kosovës do të dalin sërish para gjykatës. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi do të paraqiten para dhomave të specializuara në një konferencë për ecurinë e çështjes. Por rreth punës së speciales ka folur sot sekretari i përgjithshëm i Nismës Socialdemokrate Bilal Sherifi, i cili ka kërkuar hetim nga ana e gjykatës speciale për të gjitha krimet e kryera në luftën e fundit në Kosovë. Ai po ashtu ka kërkuar të dinë se prokuroria speciale ka dorëzuar dosje që lidhen me krimet që janë kryer në Kosovë. Deri më tani, gjykata speciale në Hagë ka publikuar dhe ngritur akt akuza vetëm ndaj krerëve dhe themeluesve të UÇK-s, por e njëjta nuk ka bërë një gjë të tillë edhe me serbët të cilët u përfshin në luftë në Kosovë. Ditë më parë, specialja ka thënë për medje se do të hetohen të gjithë ata që kanë kryer krime në Kosovë, pa marrë parasysh përkatësin etnike. E për këtë Nisma Socialdemokrate po kërkon diçka më konkrete nga dhomat e specializuara në Hagë. Sekretari i këtij subjekti politik, Bilal Sherifi, ka thënë se duan të dinë nëse gjykata në fjalë ka nisur hetime ndaj serbëve që kryen krime në Kosovë. Nga zonja Ekaterina Trendafilova dhe nga zoti Michael Doyle të sqarojnë publikisht nëse janë duke përgatitur akt akuza, ashtu siç kanë deklaruar kundër përfaqësuesve të shtetit të serb, që kanë qenë të përfshirë drejt për drejt apo si pjesë e zinxhirit komandues në kryerjen e gjenocidit në Kosovë, pa marrë parasysh përkatësinë e tyre etnike ose nacionale. Sherifi po ashtu ka kërkuar nga Prokuroria Speciale e Kosovës të sqaroj publikun nëse ka pasur bashkëpunim me dhomat e specializuara në funksion të ndriçimit të krimeve që Serbia ka kryer gjatë luftës në Kosovë. Ndonëse, përfaqësues të shtetit dhe të prokurorisë serbe kanë pohuar publikisht se kanë qenë në bashkëpunim të ngushtë me Prokurorinë e Specializuar të Kosovës në Hagë, duke e ndihmuar atë me të ashtu quajturat prova, mbi bazën e të cilave u ngritën akt akuzat ndaj udhëheqësve të UÇK-s. Nisma Socialdemokrate kërkon nga Prokuroria e Kosovës që më njëherë të dorëzojë zyrës e prokurorëve të specializuar të gjitha provat që posedojnë lidhur me krimet e gjenocidit në të gjitha masakrat e shënuara në rezolutën e Kuvendit të Kosovës të datës 16 maj 2019 dhe qindra masakrat e tjera si akte gjenocidare anëkant Kosovës, gjatë të cilave u vranë 1390 fëmijë, 1739 gra, dhe rrët 10.000 shqiptarë të gjitha moshë dhe gjinime, si dhe dënimin e mbi 20.000 gramë shqiptarë. Nisma po ashtu kërkon nga specialja të tregoj nëse ka qenë në djeni se kryetari i komitetit të ashtu quajtur për Kosovën, Milovan Dreçun, është kriminal që ka marrë pjesë në luftën e Kosovës duke kryer krime, madje për cilën është dekoruar nga Nevojsha Papković, i dënuar nga gjykata penale ndërkombëtare për ish Jugoslavi. Zgjedhja një kandidati për president të vendit duke të jetë vështirë arritshme për koalicionin aktual qeverisës. Megjithse LDK pret diskutim për tej partive në pushtet për të gjetur një zgjidhje në lëvizjen vetëvendosje, mohojnë kategorikisht përfshirje në atë që ata i quajnë pazare për postin e kreut të shtetit. Ndërsa në PDK thonë se kjo temë është vetëm e koalicionit qeverisës dhe se nuk është diskutuar asnjëherë brenda partisë. Një rol të rëndësishëm në votimin e presidentit të ri, Arton Demhasaj nga shoqëria civile e shet tek AAK-ja. Se kjo është çështje më gjithë përfshirëse dhe duhet diskutohet për te i koalicionit. Është e qartë që ky koalicion qeverisës ka të pamundur me zgjidhë çështjen e presidentit dhe duhet një konsultim më i gjerë se sa konsultimi brenda koalicionit. Prandaj mendoj se kjo çështje nuk është problem i koalicionit. Kjo nën kupton që duhet këtë konsultime me të gjera përfshi vetëvendosjen për të kënë dhe gjithë tjerët për me arritë me bo një proces i cili dhe tjetë proces i sukseshëm votimin për vend. Nëse ka marveshje të gjerë për një zgjidhje të caktuar, atëherë normalisht ne do të diskutojmë dhe do të marrë mendime të duhura. Mundet me jepë kërkush vota blanko për askantë. Nuk mundemi me u përfshi në pazaret të cilat i sjellin vetëm dëmbendit e para dhe i dyta të cilat nuk kanë asnjë
pesh apo relevancë për shtetarët në këtë moment. Në këtë moment për shtetarët është rëndësishme të kthehet legitimiteti një qeverie të re, të ketë vendimarje të mirëfillt për ajo çfarë është me rëndësi për shtetarët dhe natyrisht që pastaj legislatura radhës të vendosë për një kandidat apo kandidate konsensuale që me të vërtetë reflekton unitetin në vend dhe jo që synon ashtu siç kemi pa deri më tash edhe vazhdimin e politikës së pazareve prej postit të presidentit. Dhe duke marrë parasysh që Chelsea i zgjedhë se këtij problemi dhe krijimi i shumicës nevojshme për mu zgjedh presidenti është tek AK-ja, atëherë më gjasë dhe mund ndodhë që AK-ja mos shojë pa tek pozita e presidentit dhe që pastaj do të hindë nevoja që Partia Demokratike me LDK-n të gjejë një zgjidhje që t'i hapin hise më shumë PDK-s në qeveri në mënyrë që të mos shkojë dhënë në zgjedhje. Pra të dyja janë të mundshme, po me gjas për shkak të pozicionit të fortë që e ka AK-ja tash në këtë moment dhe zoti Taradinaj, atëherë dhe mund të mos shkojnë pa. Tri seanca të kuvendit të Kosovës kanë dështuar të mbahen gjatë kësaj jave si pasojë mungesës së kuorumit. Deputetët nuk kanë marrë pjesë as në seancën e jashtëzakonshme të thirrur për të votuar projekt ligji për rimëkëmbjen ekonomike në lexim të dytë, ku në sallë në kohën kur duhej votuar ishin vetëm 31 deputet, e që si pasojë ka dështuar të miratohet për të dytën herë. Mungesa e kuorumit në proces të votimit është duke përcjell këtë legislaturë të kuvendit. Projekt ligje e rezoluta nga interpelancat e ndryshme të kryeministrit nuk kanë arritur të hidhen fare në votim, mungesë e kuorumit. Derisa nga opozita akuzojnë opozitën për bojkotim të votimit, partitë opozitare deklarojnë se nuk është detyrë e tyre që të sigurojnë kuorumin për koalicionin qeverisës. Kjo është një tregus që kjo qeveri përveç që nuk ka legitimiteti, nuk i ka asë numrat të kuvend për të kvaluar asë edhe një legjë. Dhe vendit duhet të shkojë sa më parë në zgjedhje që të kemi një kuvend i cili një kuvend në një qeveri e cila ka shumicën në kuvend dhe kalon edhe ligjet edhe bëhet do të thotë puna ashtu si duhet bëhet, mirë po ne po e shohim që nuk ka kurum kjo qeverisje, nuk ka as numra, nuk ka as ide se çfarë të bëjë në këtë situatë vështirë që po kalon këtu. Partia Demokratike e Kosovës gjatë kësaj jave ka pezulluar punën në kuvend pas ngjarjeve të fundit nga gjykata speciale. Në anën tjetër, deputeti i LDK-s Faton Bistimi thot se deputetet e të gjitha partive politike kanë përgjegjësi para qytetarëve dhe duhet të marrin pjesë në seancat e kuvendit. Koalicioni qeverisës përbëhet nga disa parti, unë mund të flasë, mund të marrë përgjegjësi vetëm në qofë se Lidhja Demokratike e Kosovës do të mund të mos merrte pjesë në seancë në numër të madh. Unë thash dhe po e përsëris që pjesa dërmuese e gjithë deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë qenë gjitha këto seanca. Shpresojmë në mirë kuptimin edhe të partnerëve të jetë koalicionit që ti kthehen përgjegjësisë që kanë funditës këtë përgjegjësi kanë para qytetarëve të Kosovës, jo para koalicionit. Deputetët në kuvendin e Kosovës janë përgjegjës para elektoratit të tyre, realisht para publikut të Kosovës. Mbi gjitha, a janë përgjegjës para besimit që e kanë marrë pikturinëve qytetarëve. Nga ana tjetër, Eugen Cakolli nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se kjo legislaturë, qysh në fillimet e saj, është karakterizuar nga dështimi i seancave për shkak të mungesës së kuorumit. Në këtë drejtim vlen të përmendet fakti që është përgjegjësi e drejtë për drejtë e koalicionit qeverisës përkatë shumicës parlamentare që për çështje të cilat ata i sjellin për votim në kuvend, të kenë një shumicë prej të paktën 61 deputetësh të pranishëm, cilët marrin pjesë dhe votojnë. Ne kemi parë që kjo nuk ka ndodhur deri më tani, dhe në shumë raste opozita ka akuzuar opozitën për një sjellje destruktive, ndonë se unë konsideroj që deri tek kjo sjellje opozitës rol ka edhe vetë opozita, me qenë se në shumë rast është të reguar dhe temi arrogante me opozitën, qovë duke mos i përfshirë qështjet apo amandamentet e propozuara nga ta në përligje. Si pas ti, vendi duhet të shkojnë në zgjedhje ose duhet të shihet mundësia zgjerimit të koalicionit qeverisës. Të mërkurën e kësaj jave ishte para partë të mbahet seanca jashtëzakonshme për miratimin e projekt ligjit për rimëkëmbje ekonomike në lexim të dytë, por që në sallë ishin vetëm 31 deputet. Një 11 persona kanë vdekur në 24 orët e fundit si pasojë koronavirusit në Kosovë, ndërsa janë regjistruar 765 raste të reja, si pas raportit të së shtunës së Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Në 24 orët e fundit janë kryer 1791 testime.
Të dhëna tregojnë se 42% prej tyre ka rezultuar pozitiv. Ndërkohë Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë thirrje për kujdes të shtuar, kjo pasi që ditëve të fundit dukshëm është rritur numri të infektuarve me COVID-19. Mësimdhënësit e infektuar me koronavirus mbetën të angazhuar duke i zhvilluar orët e tyre mësimore online. Ndonse Ministria e Arsimit ka paraparë 1000 norma plotësuese të cilat do të ndahen për zëvendësimin e tyre. Megjithatë, Mash thotë se drejtoritë komunale të arsimit janë përgjegjëse për zëvendësimin e mësimdhënësve të infektuar. Komuna thonë se ky plan është i paralizueshëm. Përsisht deri tash nuk është gjendja e tyre shëndetësore as e keqe saqë mos më mujt më mbajt mësim. Të gjitha orët të cilat i kanë të parapame në bazë të orarit, janë duke i mbajtur vetë nga shtëpitë e tyre. Patmirësisht, nuk kemi në të shtrirë në spitalit e Kosovës. Para se të kalojmë në skenarin C, kemi pas rastet një mësuese, e cila ka rezultu pozitiv, dhe mësimi është mbajtur në shkollë. Në atë rast, fatmirësisht, kemi pas klasët e pesta, mësimdhënësit e klasëve të pesta, që i kanë zaventsuar kolegët e veta në ndrimin e pas ditës. Do më thonë, kanë bajtë mësim nga paraditja dhe kanë bajtë mësim edhe pas ditje, kështu që nuk kemi pas ndonjë kërkes nga jashtë shkollë. Edhe pse kërkesat nga mësimdhënësit janë të tilla që të zaventsohen nga ata 1000 mësimdhënës të parapam nga Ministria e Arsimit, kërkesat ju kanë drejtu DKA-s dhe presim prej tyre një reflektim pozitiv. Mënyra si Mashë ka planifikuar që të angazhojmë mësimdhënës për komunën e Prishtinë është e paralizueshme. Ata kanë miratuar 1000 norma, jo vendet punës. Kjo do të thotë që një mësimdhënës i cili ka një normë 20 orë, atëherë duhet të shtohen edhe 20 orë dhe ta bëjë edhe një normë tjetër, gjë që është e pamundur. Ose nëse një mësimdhënës nuk e ka normën i plotë, e ka vetëm 15 orë, të shtohen edhe 5 orë apo 10 orë sa e ka mangu, mirë po ne gjithmonë për shkak numrit të madh të nxënësve. Edhe raportit fshat dhe qytet kemi mungesat vendeve të punës për mësimdhënës dhe gjithmonë para se të shpallën konkurset e bëjmë analizë dhe gjithë mësimdhënësve në nivel të Prishtinës ju plotësojmë normat mësimore. Kjo ndoshta na ka penalizu në këtë kohë për shkak që ne nuk kemi mësimdhënës të cilët nuk kanë norma dhe mund t'i plotësojmë norma e t'i zaventsojmë mësimdhënës të cilët janë të smur. Domethënë mënyra që është menduar që këto 1000 norma të bëhen për komunën e Prishtinës është e parealizueshme. Po zaventsohen duke i shpërndar orët të kolegët tjerë, bie fjala nëse preket mësimdhënës i matematikës, kolegët që janë brenda shkollës të njëjtës lëndë i ndajnë orët, edhe pse po them kjo nuk është krejt efektive, por është një zgjedhje e përkohshme, nga se zgjedhje tjera këtu nuk mund bëhen sepse këta njerëz urojnë që pas 3 javë së largu të rikuperohen, të shëndoshen, ta të kalojnë Covidin dhe të kthehen në shkollë. Pra të këta është më vështirë dhe e vetëmja mënyrë është që kolegun ta zavendësoj, por jo ta zavendësoj këtë, sepse ka mjete buxhetore të ndara për mbi normat. Dhe këto mjete duhet të shkojnë të ai që i meritojnë e jo të mbesin të grumbullura, qoftë në DKA, qoftë dikun tjetër. Ndërrimi i gomave të verës me ato të dimrit për të gjithë shoferët do të fillojë nga data 15 nëntor dhe do të zgjasë deri më datën 15 mars. Të gjithë shoferët, pa marrë parasysh kushtet atmosferike, duhet të zëvendësojnë gomat e verës me ato të dimrit, si dhe të pajisen me pajisje të tjera dimrore. Policia Kosovës ka bërë po ashtu apel për kujdes gjatë drejtimit të mjetit. Ligji për rregullat e trafikut rrugor parashë dënime për shoferët që gjatë dimrit, periudhë që përfshin kohën ndërmjet 15 nëntorit dhe 15 marsit, ngasin automjetin e tyre pa pajisje dimrore. Paralajmeve nga bota dhe një njoftim mortor ka vdekur në moshë të re asamblisti i PDK-s në komunën e Istogut, Labinot Aliaj. Kryetari në detyri PDK-s Enver Hoxhaj ka ngushëlluar për vdekjen e asamblisti të partisë Labinot Aliaj. Hoxhaj përmes një statusi në Facebook ka thënë se është humbje e madhe për familjen Istogun dhe Partinë Demokratike të Kosovës, vdekja e papritur antarit dhe asamblisti të partisë Labinot Aliaj. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve bashkë me ekipin realizues. Ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.